Sot e tani mirë se jodë është në cilë të të kemi në studio. Mirë si u gjejmë, falim deri shumë për ftesën. Kur ka qenë ndoj moment që e mban menti personalisht, kur ke pas pa gjumësi? Kështu po e nisim. Jo, realisht unë pa gjumësi. A ke vujt për pa gjumësis? Pak ironike se jë marrë me folë për këtë temë dhe s'pas në mendu për rastin temë. Por realisht që nga femeria në kom pas ka pak të lashe dhe gjumë. Me gjithë se të lashe të gjumë, tuk janë pa tjetër veç pa gjumësia, dhe me thonë ka probleme të shumëta. Që manifestohen forma ndryshme dhe nështë ta flasim sot, mirë po, me pa gjumësin, dhe me thonë, moj me nga domën e gjumit e kemi pas një orë, edhe sarë bëjke përsham një, dy, tre, bëjke tak, tak, që unike, dhe ka pas raste kur në tre, në katër, në pesë e kam të gjumë, dhe me thonë, dhe në orë të mëngjesit, që ka muna me nda prej asoj përvoj, është që është prej probleme të shtira, mos me mujt me fjetë. Dhe me thonë, si do mos, kur e kini ditë nga rku me ditën tjetër, kur e din që të presin gjona që dush me pas një performancë të mirë, që pret dikush diçka prej teje, edhe mas te nëse nuk të merë gjumi, ka sa vetohesh, bosh maraka, ka me mujt me bua ato që duhet me bua tjera, që realisht është strategji e gabume për më bëlla faqu me pa gjumësim, për shkak se gjumi është pak paradoksal, në kuptimin që sa ma shumë që njek e kërkon, ik, dhe me thonë duhet realisht me pranu që s'pët me argjumi, me uqu me ndru dhomen, me dalë në dhomen tjetër, mja njësë për marrë me diqka, me ledzu në liber, me po në film, në shëtitje nëse ki o bërë ose diqka, kjo ndihmonë shumë ma shumë që me argjumi, se sa me u mundu me zarë me fjetë. Dhe me thonë, sa ma shumë që mundohme, aqë ma pështirë kemi me pasë me ranë gjumë. Po në termin, në aspektin psikologjik, termi pa gjumësia? Êshtë insomni, dhe me thonë, në aspektin psikologjik, jenë diso terme që i referohen sasis gjumit. Do me thonë, insomnia është të lashja me ranë gjumë, edhe me të dalë gjumë i shpesh natën, edhe me bëhë gjumë, do me thonë, një të regullt, me bëhë gjumë e kualitet të ullët. Mas në është e kundër të është hipersomnia, kur personi flenë shumë, ma shumë se sa mesatarja, do me thonë, e ka shumë shtirë me ngopë me gjumë. Mas një në disa qëgullime tjera si narkolepsia, cila është kur personit i bjerë, dhe me thonë, e merë gjumi... Gjumë në shdo momenta? Po. Këtu dhonë në mision në spjëm plan. Po, dhe me thonë, veç më bjullin sytë, edhe e keqa është që mund të me lëshu edhe trupi, dhe me thonë, bashkë me mbyllin e syve dhe personi, sa është zgjuar për pak sekunda, dhe me thonë, është në gjandje të gjumit. Mas një ka të lashe tjera, ka qëgullime tjera si somnambulizmi ose me ecë jerëm, qysh thuhet në popull, e cila ka bazë gjenetike, dhe me thonë, dhe cila në disa raste mund të me qenë edhe problematike, për shkak se personi mund me qume bosilet rëzikshme. Ka njerë që, dhe me thonë, kur shohë njerëm, ose kur kalojna për somnambulizm, mujnë me dalë shkallëve, mësë me po shkallë, të mërdzumë, nësë është dritarja qilë, dhe me thonë, me bonaj tendencë me kësy prej dritarës, ose që ka do qoftë. Mas një ko është një qregullim e gjumit që është kogja i ronë, është paraliza gjumit. Do me thonë, paraliza gjumit është kur kryesisht manifestohet në ato fazat e hershme të gjumit, kur është prishë ritmi i regull të gjumit, edhe personit do me thonë kur ka bazë gjenetike për me pasë këtë qregullim gjumit edhe e manifestohet që do me thonë personit na gjithë prej neve kur bim gjum, trurin të janë disa hormonet, disa kemikale në trurin tonë që paralizojnë trupin tonë. Do me thonë mos me reagu, mos me levizet e tjera, edhe njëtën kodë do me thonë i paralizojnë edhe shisa tona. Na nuk shohim kërgjë, nuk ndëgjojmë kërgjë, për pas nëse nga prishët gjumi. Në rrasin e paralizës e gjumit, kjo do me thonë funksioni paralizimit shisave tona, që mos me po dhe mos me ndëgju kërgjë nuk funksionan, përshka të qëgullimeve ndryshme biologike, edhe pasaj personi futët në ndër, për të njëtën kohë shë dhomën e vetë. Edhe të azojmë nëse ndër shë një kafshë të frikshme, shë një figurë që fare frikësojmë fëmina, dhe me thonë të ndryshme, ose figura ndryshme të frikshme që, dhe me thonë, i mendojmë gjithë, pastaj ato ishe në dhomën e vetë. Për shkak se nuk i paralizohet pamunit, sytë mund të më posë hopur,
për deri sot njëtin ku e ka trupin e paralizum. Po, dhe më thëmë bashkë në formë të halucinacioneve për jetën këto, këto pami. Për deri sot, thamë, trupin e ka të paralizum. Dhe më thëmë, është ty po që të figurat shumë të frekshme në dhomën e vetë dhe nuk mundet me bo kur fare agimi, nuk mundet me bo kur fare levizi, nuk mundet me lëshu kur fare zoni. Dhe më thëmë, është një gjendje shumë eron për me përjetu, është për përjetimeve matë frekshme të, të mundshme dhe kjo fatkesisht i karakterizon një numër të matë të njerëzve. Dhe më thëmë, edhe më përgjësimet, shregullimet e gjumit qoftë kështu permanent, qoftë në fazat ndryshme tjetës, sidomos në ato fazat që janë më stresuese, prejka një, një pjesë e madhe njerëzve dhe pasojat e këtyre të lasheve, pasojat e këtyre shregullimeve, nuk janë vetëm që personi me pas një gjumë të keqë, nuk janë vetëm që personi mos me undi, dhe me thonë, i pushuar, mirë po, në gjumë të posë për asyush që është prej formave kryesore me rujt higjenën e trurit tonë, edhe me rujt funksionimin tonë normal gjatë ditës, kur, kur ka të lashe të tila të gjumit, pasojat shrinë gjatë gjatë ditës, shrinë edhe gjatë gjatë jetës, të ndiku në format ndryshme në jetën e individit, të ndiku performansën që ka do që banë, do me thonë, për mes zbehjes shumë të madhe të aftësis për me u fokusu, për me u koncentru në punën e vetë, në ledzim, në mësim, në qka do qoftë. Ti është pas, në jetën, në zhvillimin e jetës. Në përgjësi, dhe me thonë, e pengojnë mas shumë të modhe dhe është ato që tha ma herët. Intervenimi për me ndrejt gjumin, dhe me thonë, është pak i vështirë. Edhe shumë njerëz që kanë këto të lashe, ju vështërsohet jeta në, në mas të modhe. Edhe në përgjësi, zvoglohet edhe vitaliteti fizikë. Kur personi nuk bën, do më thonë, gjumë të shëndetshëm. Për pas ty në gjonave efekte psikologjike që i përmenëm, edhe vitaliteti psikologjik, sidomos nëse të lasht me gjumë zgjasin për një kohë shumë gjatë, edhe jetë gjatësia personit mundet me undiku, mundet me undiku edhe funksionimi për gjithshëm, do më thonë, fiziki i personit për shkasit gjatë gjumit, trupi jonë, për posa qërështë truri jonë, është ajo koha që shfrytëzojnë për me akumulu që ato energjit, për me grumbullu, për me urim bush me energji, për energjit që i ka shpenzu gjatë ditës, edhe nëse nuk ka gjumë kualitativ, atëherë, do me thonë, në besim pa mbush energji, trupi du të me shpenzu energjit rezervë, truri du të me shpenzu energjit rezervë, edhe nuk është shumë e çuditshme që edhe bie vitaliteti dhe bie në funksionet edhe fizike, po kryesisht psikike. I përmendet disa çrregullime të gjumit, po ndoshta edhe një herë si një ripërsëritje le të themi shkaktarët e pagjumësisë, sa le të themi që është ndoshta problemi e ndoshta edhe më i madh në numër, a? Apo jo. E, po. Më një herë mas shkaktarëve do doja ndoshta edhe se si ta mundim. Pachume, si ta mundim pagjumësinë, si si ta rikthejmë atë që është shumë e vështirë. Shkaktarët e pagjumësisë mund të jenë të lloj-llojshëm. Po nisi prej atyre që nështë më të vështirë për me u trajtu, disa të shëgullimet të gjumit kanë bazë genetike. Po. Do me thonë, trashëgohen si të tila, edhe ato që kanë bazë genetike janë edhe, edhe prej matrona. Do me thonë, këto paralizën e gjumit që e përmena, në shumë raste ka bazë genetike, pastaj atë narkolepsinë, katakolepsinë, ato që përmena, do me thonë, ato rrëmja në gjumë me i herë, pa kur farë kontroli dhe ato kanë bazë genetike, që do me thonë për disa të lashtë të gjumit është, është shkaktori genetik dhe është shtirë me ndihmu shumë në, në këtë drejtim. Mundet me undihmu personit që me, me njo vetën që i ka që ato të lashtë të gjumit dhe pastaj me përshtat pak stilin jetësor që me përjetu sa ma pak efektin që vjen prej çrregullimeve të tyre të gjumit. Ose këtë paralizën e gjumit që e përmenda, thamë që, do më thonë, personi e përjeton ato figurat horror, për deri so është në 7 vetën, i përjeton në 12 vetën, edhe ka trupin edhe gojnë të paralizu, nuk mundet me bo kur gjë. Mirë për që ka mundet me bo është që tu e ditë që ka me pas, që pritet me pas që të problem, me bo një loj autohipnoze, me përgadit vetën, do më thonë, edhe me mësu disa fjallë të i përsërit qatë shpesh, që dhe në kohën kur është në gjumë dhe kur i shfaqet kjo gjendje, do me thonë me u përsërit që e fjallë që me thonë vetës, po që me thonë vetës jam në gjumë,
që janë të pondër edhe nuk është rreziku cilin po përjetoj nuk është real. Ndalim pak te kjo pjesë si përfundon, sa zgjatet dhe si përfundon, le të themi kjo. Kjo mundet me zgjatet edhe me domethënë 10 minuta, gjysore, në disa raste mundet me zgjat edhe më shumë për shkak se gjumi i kon përgjithësi 6 faza. Edhe këto, kjo cikli prej 6 fazave të gjumit kryhet prapërsisht për 90 minuta. Mirë po të personi këto faza janë të shumë të shreguluara, kështu që kjo fazë mundet me zgjat deri në, do me thonë, 90 minuta. Të shkaktuar tjerë të lasheve me gjumin janë edhe shregullimet psikike, ose do me thonë vështërsit që mundet me shkaktu prej jetës. Personat që vujnë prej depresionit, që e kanë shregullimin e depresionit, mbi 80% e tyre, do me thonë, kanë gjumin e shregullum. Po menoj e kanë, nështë edhe në deni 100% e kanë gjumin e shregullum, mirë po mbi 80% e tyre vujnë prej asoj që thamë pillim insomnis, të loshës për mera gjumë. Mbesin pa gjumë, dërka që pjesa tjetë, do me thonë, rrët 20%, e kanë atë onën, atë tjetën, po, hipersomnia, ma shumë është që një formë e ikis prej realitetit, përshkak se për ta balafaqimi me realitetin, përjetimi i realitetit, shkaton ndjenja shumë negative, shumë dhimshme, edhe zvullojnë gjumin si një mënyrë me ik përjetimit realitetit. Pastaj të çrregullimit depresionit, po dhe çrregullimet e ongët gjithashtu, kualiteti gjumit është shumë i brisht, është shumë i dobët. Do më thonë, personi mundet me rongjum, nështë adhe me fjet, 6-7 orë gjatë natës mirë, po mi dollë gjumi shpesh natën, me po shumë ondrat këqia që prishin kualitetin e gjumit, edhe pastaj, kur zgjohet më ngjesh, prap me undjeti raskapitu. Do më thonë, sikur mos me pas fjet heq, disa raste dhe më djersit prej raskapitjes që e ka në kohën e gjumit. Do më thonë, kryesisht, ankthi dhe depresionin në këtë mënyrë dëmtojnë shprehin e gjumit, pastaj është një çrregullim tjetër i disponimit është bipolariteti, ata që shkojnë herë njonin pol të emocioneve pozitiv, herë në polin tjetër të emocioneve negativ, kur janë në atë polin pozitiv të emocioneve, ndjen që s'ka nevoj me fjetë, edhe flajnë shumë pak. Do me thonë, energizohen shumë, kanë shumë energji, shumë gjallëri dhe shumë të tillë mujnë me bo dhe shprehi që me fjetë një dy ditë, nuk ka nevoj me fjetë për ditë, ose me fjetë shumë pak kur, dhe me thonë, gjatë natës. Faktor tjerë psikologjik që është edhe të lashe psikologjike, po dhe lidhur me faktor jetësor, dhe me thonë, është stresi i madhë që shkaktohet prej punëve, prej të lasheve, prej obligimeve, prej proceseve të papërfundume dhe njona prej manifestimeve kryesore të stresit madhë, jenë piklisht të lashët me gjumë. Do me thonë përshkak që personi është të ndjetë që s'pë mundet me ju dalë balë krejt obligimeve që i ka, krejt pritjet që i ka njerës për ta, krejt pritjet në aspektin profesional, edukative, që fare do qoftë, truri vazhdojnë edhe gjatë kohës natës me kërku përgjigje. Do me thonë edhe për këtë arsye nuk mundet me u relaksua dhe me ronë gjumë, edhe pastaj sa ma shumë që ka kohë që s'mundet me ronë gjumë, stresi rritët, edhe performansa bjen, edhe problemet që në fillim e lanë pa gjumë, zmadhohen edhe matut, edhe pasaj rritët gjasa me u rritë pa gjumësia, dhe me thonë, në këtë njërë. Për posë saj, shkaqet tjera janë edhe shkaqet jetësore, dhe me thonë, shkaqet ditore ma mirë me thonë, kur personi nuk mba një shprehit mirë gjumit, dhe me thonë, kur herë bjen me fjetë ku ta di në ora 12, herë 10, herë 12, edhe qohët në kotë ndryshme, kjo që regulon shprehin e gjumit, përshkak se gjumi është i regulum edhe me orën tonë biologike, dhe me thonë është në mjekësi një jetë si kur ritmi cirkardian, në a kemi paka shumë të programume kur me fjetë gjatë cilës pjesë ditës, edhe ta johën disa hormone të veçan të anëgjumë që në përgjez për vitalitetin tonë, melatonina për shamull, edhe ma herët të thamë që kur personi zbën shprehit mirë gjumit, mas të hum vitaliteti pikrisht për shkak që s'jën taju qëto hormone. Pastaj, kur, dhe me thonë, konsumon shumë materje psikostimuluse në orë të mbrëmjes, sidomos nëse pin shumë kafe, nëse pin shumë pi energjike, nëse pin shumë alkohol, shumë duhan, shumë Coca-Cola, besa, gjitha këto, dhe me thonë, njën psikostimulante dhe
e prishin... Edhe çokolada, edhe mbëlsirat. Edhe çokolada, po, edhe çokolada në most mode. Çokolada ma shumë, mbëlsirat do më thonë nëse nuk kanë çokolad, për posaj stimulimit që vjen të sheqeri... Sheqeri me kofeinën, kështu në këtë sheqeri, asë. Sheqeri me kofeinën, do më thonë është kombinim fatal një farë mënyre kundër gjumit. Pastaj edhe nëse për shembull hojmë vakt të ushqimit shumë vonë natën, mesatarisht do të thonë truri jo nëse është një vakt serioz i ushqimit i merr 4 orë. Për me u bë tretja ushqimit, paktën e tretja madhore, për shkak se tretja ushqimit vazhdon për 6-7 orë me radhë deri sot tretë të gjithë ushqimi. Do të thonë edhe kjo mundet më na shatu vështirësi me edhe më na marr gjumi, po edhe mundet me nëse kemi hongër një vakt serioz dhe jemi shtrinj, pastaj mundet me u provokuaj refleksi acidik i lukthit, i cili pastaj mundet me na prish gjumin herë pas here. Për posë kësaj konsumimi i materjeve teknologjike, dhe më thonë dritat e forta të ekranit, të kompjuterit, të telefonit, të televizionit e të tjera, dhe më thonë nëse kanë një stimulim shumë të madhë, edhe ato ja japin sinjalin e gabum trurit, do më thonë japin sinjalin truri që nuk është bon nota, po akoma është... E lëm dritën kryesore e ndaljem, ndërsa këtë telefonit e mbajmë. Kjo është e dëmshme, për shkak se edhe ai ritmi cirkadian që tham, aktivizohet prej sasisë dritës, edhe pastaj kur nord vona na kemi një dritë kaq të fortë, edhe artificiale e jep trurit atë sinjalin e gabum që nuk kemi fut akoma në orët e natës, edhe pastaj mundet me na ikë gjumi. Ka shumë studime që thuhet, le të themi, për orën e duhur për të bërë gjumin. Ku qëndrojmë në këtë pjesë? Sa orë duhet t'i kemi gjumë? Edhe kur është ajo koha që duhet pa tjetër t'jemi në gjumë deri në sa ora? Kjo është lidhë në ngushtë me moshën. Po. Do me thonë, fëmijët e moshave të vogla, do me thonë 0 dhe 6-7 vjetë, rekomandohet me fjetë deri në 16 orë në ditë më shumë, foshnit plajnë edhe ma shumë, dhe me thonë plajnë bi 20 orë. Pastaj deri në moshën e 5-16 vjeqare rekomandohet me flajt deri në 9 orë, dhe me thonë gjumë. Pastaj prej moshës 18 ose 20 vjeqare, dhe me thonë 7 orë plus minus 1 orë. Dhe me thonë 7 orë është ajo koha ideale me cilën na mujë me funksionu me gjithatë. E rekomandushme është dhe në 8 orë gjumë, mirë po dhe me 7 orë dhe me thonë mujnë me u plëcu kërkisat tona për nevoja tona për gjumë. Personat e moshave të shtyra ka nevoj me konë ma shumë gjumë për shkak si ju pritë që të gjumë i ma shpesh. Dhe me thonë edhe për ata kjo periuda për 7 orë është e mjaftushme, mirë po për shkak që janë në mjekime të shumë, ta për shkak që ka nevoj me shkun në banjo shpesh, e të tjera do më thoni duhet me ndërprej gjumin disa herë gjatë natës, edhe prej këtyre 7 orëve i hupin një kodë gjumit, kështu që do më thoni duhet me shtu pak sasin për me kompenzu me ardhë në këtë 7 orëshin. Mirë po, të personat e rritur, literatura vjetër thot që 8 orë, mirë po, studimet reagjen që dhe 7 orë përcohen nevojat psikike dhe nevojat biologike të trupit tonë. Po, si ko? Si ko është, koha domosdoshme është prej orës 1 natës deri në 6 mëngjesit. Që t'jenë gjumë pa tjetër? Po, do me thonë kjo është e lidhur me ata neurotransmiterë që i përmenem, kryesisht me neurotransmiterin e melatoninës, i cili tajohet në qëtë periud kohore, do me thonë prej orës 1 deri në 4 në sasin matë modet të mëngjesit, deri në 6 pastaj në sasin matë vogla, kështu që koha prej ne pas mes natës deri ora 4 ose 6 të mëngjesit jenë të domosdoshme që na me qenë gjumë. Nëse nuk kemi në gjumë në këtë kohë, edhe që regulojmë atë ritmin cirkardian, edhe rizikojmë që mos me në taju, do me thonë, që këtë neurotransmiteri që e përmenëm, që ndër të tjera, në linja fatë shkurta e mirë mbonë shprehin e gjumit, mirë po në linja fatë gjata, është përgjez për vitalitetin tonë, për funksionimin tonë normal, homeostatikë dhe për në përgjësi për funksionimin e gjithë mbarëshë në gjithë organizmit tonë. Jemi drejt minutazhës fundit, po gjithsesi nuk guxojmë pa e bëjë edhe pyetjen e fundit që si ta mundim pa gjumësin. U përmendën edhe problemet psikologjike, shëndeti mendor, pa i hi këtyre, sepse pa dyshem duhet ti... Letemi t'i atakojmë këto probleme që
në njërë, po në këtë rast stresi ndoshta, si faktori më... Qysh me mund, dhe me thonë, pa gjumësin, ose të lashët me gjumin, varet shumë prej asoj si qka ashtu është kaktu. Po. Të lashën tonë. Ta gjejmë kryesoren, do të ta gjejmë burimin kryesor. Nëse kemi, me gjitha atë janë disa gjona që mujnë me u bo në përgjësi për me letësu, ose me përmirësu shprehin e gjumit dhe me rritë kualitetin e gjumit, ato janë që me mojt një shprehi të regullë të gjumit. Po sa qërështë është rëndësishme me mojt një kohë të regullë se kur zgjohemi prej gjumit. Dhe me thonë, do të ishte mirë që çdo ditë javës me zgjohë prej gjumit njëjtën kohë. Edhe kjo, do me thonë, ndihmon me rujt atë stabilitetin e shprehis gjumit. Pastaj pak aktivitet fizik që atë ditës ndihmon shumë në shprehit gjumit. Ty përfshi, do me thonë, në vrapimin, ecjen, pastaj ushtrimet, cilat do fizike, kjo ndihmon shumë në një shprehit mirë gjumit. Pastaj shmongja e psikostimulantëve, ato që i përmenë ma herët në orë të vona. Sidomos pas orës 6, mbrëmjes është mirë që mos me stimulu shumë. Mos me marrë shumë psikostimulantë, edhe ato ushtrimet fizike që i përmenim nuk rekomandohet me bo në orët e bonat natës. Nuk? Apo nuk rekomandohet, jo. Do me thonë se kur do që na bojmë një ushtrim, si do mos nëse është një ushtrim intenziv fizik, edhe që zgjatë për një kohë, atër trupit i duhen disa orë për me u relaksu dhe me rikthy bioritmin e relaksuar. Kështu që ato kisha thonë është ta pas orës 8-9, maksimumi me i përfundu, do me thonë, deri në atë kohë. Pastaj me mbajt nështëta një zhurnal të mendimeve që na bështërsojnë, sidomos personat që kanë të lashën me gjumë për shkak të stresit, për shkak të atyre ngarkesave ditore, kur shkojnë me fjetë, me mbajt një pletore ofër, dhe kur do që ju silet një breng, një mendim që si le rahat, a ka me mujt me bo qëto, a s'ka me mujt me bo qëto, e mere shkun pletore dhe ato lëndë si një loj agende për ditën e nesërme. Edhe kjo funksionon kogja shumë për me, do me thonë, për me jahik gojlën trunit një farë njëre edhe me qitë në letër. Edhe me kuptu vetën pak ma shumë, apo jo, si kur pëndohë dhe kështu me ratë? Pa tjetër, po, do me thonë, këtë rasë ndihmonë ekskluzivisht edhe për me mujtë me fjetë ma letë. Mas një me shmongë që të dritat e porta që thamë në orët e mbrëmjes, me konsumu, nëse na duhet me konsumu ushqime të leta, fruta, qumshti është i mirë shumë për shprehin e gjumit, atë neurotransmitirin që e përmenim që thanë që nëzitë gjumin melatonina, qumshti ka një dozë të melatoninës, shtu që qumshti dhe produktet e qumshtit jenë shumë të mira në drejtim. Pastaj me ledzu është mirë në orët e mbrëmjes, dhe me thonë ledzimi për posë që na pasuron në mënyrat ndryshme, shërben edhe si ku një loj ekuilibruesi i valve trunore. Dhe me thonë, valve të trurit tonë i ngjasojnë shumë si kur atë soj e ka gesë, kur e shojmë, kur e bojmë për zemër, dhe me thonë, disa valve me amplitud shumë të lartë, disa me amplitud vogël, ledzimin ndihmon që me sinkronizu ato, dhe me thonë, me stabilizu paka shumë puna trurit. Pastaj nëse shaktar të trurit janë shregullimet të ndryshme si ankthi, stresi, depresionit e tjera, na vynë me i trajtu këto. Edhe nëse, mirë po, trajtimi është shumë i rëndësishëm, mos me egzageru në kuptimin që shumë kush kur ka të lashe me gjumë, sidomos me pa gjumësin, i gjenë disa borna, disa qetsues, ose të vetat, ose të nejë familjarit, sidomos personat e moshave të reja i marrin të atyre që në të moshave të matë vjetra, po dhe qëtësus, dhe më thonë që në ndihmojnë me ronë gjumë, shpesherë shkaktojnë varësi, shpesherë shkaktojnë plëkshtit më dhe gjatë ditës, edhe keqja është që për me vazhdu me pos efekta ta duhet me rritë sasin e tyre, kështu që ato është e rekomandushën me u shmongë sa ma shumë që mundet, në disa roste mos mje katastrofalizu vetës nëse nuk përna merë gjumë. Po, edhe e të në fillim që të dalim letemi të ndrojmë dhoma nëse... Po, do me thonë, organizmi jo nështë i përgaditun me duru edhe ditë pa gjumë, me duru sfiden nga matë ndryshmet, kështu që s'na merë gjumë, mos me u brengos, eventualisht organizmi jo një ka ata mekanizmat e vetë regullimit dhe rikëthimit të funksionimit normal, me i besu atyne dhe me vazhdu jetë.
Ishte knaci të të kemi në studio, të falenderojmë shumë për gjitha informacionet, të përshpërcoj të të kemi në studio edhe herave tjera për diskutu qështje të tjera. Falenderit shumë edhe jupe.